Për herë të parë, mazhuranca dhe opozita janë përballur sy më sy mbi reformën administrativo-territoriale, ku sërish qëndrimet e tyre kanë qenë diametralisht të kundërta. Në konferencën e të zgjedhurve vendor për decentralizimin dhe reformën territoriale, kreu i Komisionit Parlamentar Bashkim Fino tha se mazhuranca është e hapur për konsensus, por nuk duhet të diskutohen kriteret dhe afatet kohore, që është 31 koriku. Por për krye demokratin Lulzim Basha, ky proces nuk mund të jetë ultimativ, edhe sipas tij domosdoshëm është konsensusi edhe në parlament. Ka pasur vetëm argumente politike nga opozita që nuk kanë marrë pjesë në këtë komision. Se në qoftë se kemi argumente teknike, ne mund të dashëm të ulemi dhe të diskutojmë dhe të pranojmë propozime konkrete. Jemi të dashëm të presim sugjerimet tuaja, por brenda fatave të përcaktuara tashëm në agjendën e reformës. Kur do të jetë gati shumica, opozita është gati. Konsensus në kuvent. Ti lëm manovrat e tjera, konsensus në kuvent është konsensus në kuvent. Opozita në bazë të katër drafteve të prezantuara nga shoqëria civile dhe shoqatat e vendorëve, po përgatit një draft alternativ për reformën administrativo-territoriale që do t'i paraqitet qeverisë dhe qytetarëve më dy korrik. Por edhe shpresoj që koha mes të sotmes dhe datës dy korrik të mërkurën të shërbej që ky institucionalizim i kësaj përvoje i këtij ekspozimi të mos jetë përgjigje ndaj ultimatumit qeveritar. Ne si Komisioni Posaçëm për Reformën Territoriale i kemi dëgjuar me kujdes në komisionin ton. Natyrisht kemi bërë pyetje, diskutime, por nuk është e tepër të dëgjosh dy herë dhe tre herë sepse mirë të bën dhe kupton shumë nga gjërat për të cilat mund të reflektosh dhe mund të rregullosh diçka. Në kushtet ku reforma administrativo-territoriale miratohet në mënyrë të njëanshme, ashtu siç në fakt është paralajmëruar nga mazhoranca, Partia Demokratike nuk preshton mundësinë e iniciimit të një referendumi. E drejta sovrane e qytetarëve shqiptar, edhe mbas kushtetutës, për të marrë vendimet mbi projektet të mëdha afatgjatë, siç është decentralizimi dhe reforma e territorit. Ndërkohë për Lulzim Bashën, është e pakonceptueshme një reformë administrative pa decentralizimin dhe autonomi të vendorëve.